Greva e mbajtur javë më paru ka kushtuar me masa ndëshkuese 151 minatorve të minierës së Trepqës. Ushtruesi detyrës së kryeshefit të Trepqës Enis Abdurrahmani ka thënë se humbje ditore kur sabotohet puna kapin shifrat prej 40 deri në 50.000 euro. Andaj, ai u ka bërë thirrje minatorve që të mos e bojkotojnë punën, por t'i qasin punës me seriozitet dhe angazhim maksimal për të mirën e përgjithshme. Fillimisht kemi marrë masat e para që çdo bojkot dhe çdo sabotim do të sankcionohet do të thotë me ndalesa do të thotë të ekzekutimit me ditjeve dhe shujtave ditore. Dhe nëse do të thotë ky bojkot dhe ky sabotim do të thotë thellohet, atëherë të mirë masa të tjera që kemi rregulluar të mbrojtshme që sankcionojnë edhe me pagë deri në 40%, po edhe do të thotë ligjet do të thotë i kemi shumë të qarta çdo sabotim dhe bojkot mbi 3 ditë. Pune, do të thjesht mund të shpije edhe dhe në shkutje të marrëdhënies punës për çdo punëtor që thjesht e bën këtë vepër. Por ndaj këtyre masave ndëshkuese ka reaguar kryetari i sindikatës së punëtorëve të Trepqës Ibrahim Januzi, i cili këtë veprim e ka quajtur si të ngutshëm dhe kërcënues, pasi minatorët e kanë pasur të pashmangshme grevën. Ky vendim është i ngutshëm dhe është tendencioz dhe është kërcënues ndaj minatorëve, sepse e drejta minatorët mbajtja e grevës ka ndodhur për mos realizimin e pagës më yndë, të cilën ka pasur me javë vënesa. Ja për cilën minatorët janë gjetur në vështirësi zakonisht shumë lloje financiare, të cilët janë detyruar që realizimin e pagës, diçka që është e drejtë e pamohshme, ta kërkojnë përmes grevës të mbajtur në muajin në fillim të muajit korrek ose dhe si shkak i asoj greve, menaxhmenti ka marrë vendim që të ndëshkohen minatorët, kjo bën një kërcënim dhe shantazh. Januzi nuk ka përjashtuar edhe përdorimin e rrugëve ligjore për të kundërshtuar këto masa ndëshkuese ndaj minatorëve. Do të shtjerëm gjitha mundësitë ligjore, fillimisht do të drejtohen përmes komunikatëve, mirë, po në rast se nuk shqyrtohen, nuk merren përballë, do të shqyrtojmë gjitha mundësitë ligjore të cilat ne ka jap ligji. Ndërkohë sipas Abdurrahmanit, giganti metalurgjik Trepqa ka trashëguar mbi 20 milion euro borxhe, derisa janë ndërmarrë veprime për shlyerjen e tyre.